Presidenti Hashim Thaçi ka uruar për pranimin e Kosovës në UEFA kryetarin e Federatës së Futbollit Kosovës, Federatën, lojtarët e kombëtarës dhe gjithë qytetarët. Kosova pas 3 dekadash të izolimit në sport, por edhe në futboll, arriti që të antarësohet në UEFA, falenderoj kryetarin e Federatës së Futbollit dhe ekipin e tij për punën e shkëlqyer që e kanë bërë, të gjithë ata njerëz që kanë punuar dhe sakrifikuar për këtë ditë. Nga sot UEFA do jetë më ndryshe, do jetë më e pasur, do jetë me ekipin e re të Kosovës, me evropianët më të ri. Jam i bindur që të ardhmen shumë të afërt, kombëtarja e Kosovës do të jetë njëra prej kombëtarëve më të fuqishme në Evropë. Kryeministri Isa Mustafa është shprehur i lumtur dhe krenar që Kosova arriti të antarësohet në UEFA. Mustafa, i cili gjendet në Budapest, tha se futbolli kosovar së shpeti do tjetë edhe antar i FIFA-s. Rezultatet kulminante si produkti i përkushtimit ton dhe për krajes së miqve ndërkombëtar do të vazhdojnë në ditët vijim, tha Mustafa. Gëzimin e tij për pranimin e Kosovës në UEFA e ka shprehur edhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Ai ka uruar qytetarët dhe komunitetin e futbollit kosovar për këtë ngjarje të rëndësishme për vendin. Ka qenë moment për ne të gjithë si qenie njerëzore, edhe si bashkë institucione, një moment shumë i veçantë, shumë emocional. Falenderojmë të gjithë për krasit që na kanë përkrahë dhe po besojmë shumë se do të kualifikohemi për botërorin. Urimeve për antarësimin në UEFA i është bashkangjitur edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ai ka uruar kosovarët për pranim në UEFA. Rama ka shkruar në Facebook: "Urime vëllazërore dhe një big like gjithë atyre që punuan për këtë arritje kaq të rëndësishme. Forca Kosovë", thuhet në urimin e kryeministrit Edi Rama. Edhe kryetari i kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta ka uruar Kosovën pas antarësimit në UEFA. Në mesazhin e tij të urimit, Meta e ka cilësuar vendimin e marrë gjatë Kongresit të UEFA-s në Budapest si një sukses historik, jo vetëm në aspektin sportiv. Përveç suksesit historik për futbollin kosovar, Meta thotë se ky vendim gjithashtu shënon një progres të jashtëzakonshëm edhe në drejtim të integrimit të mëtejshëm të Kosovës në organizatat më të rëndësishme ndërkombëtare. Një urim për pranimin e Kosovës në UEFA e ka dhënë edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Lajmi mirë dhe i gëzueshëm për çdo shqiptar. Federata e Futbollit Kosovës antarësohet në UEFA. Urime e Kosovë, shkruan Basha në Facebook. Kapiteni i kombëtarës shqiptare Lurik Cana po ashtu ka uruar Kosovën pas pranimit në shtëpinë e futbollit evropian UEFA. Ai ka shkruar në Facebook ku thotë se izolimit i erdhi fundi. Edhe ambasada amerikane në Prishtinë ka uruar Kosovën për pranim në Federatën Evropiane të Futbollit UEFA. Në urimin e ambasadës amerikane citohet edhe një pjesë e fjalimit këshilltarit ligjor të UEFA-s gjatë të zhvillimit të kongresit, ku thotë se kombet e bashkuara nuk kanë kompetencë që t'i njohin shtetet, por shtetet i njohin shtetet.